أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fillojmë emrin Allahu Xhella Xhelaluhu, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin ton dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët e besimtarëve që ndjekin rrugën e tyre deri në fundin. Të nderuar vëllezër, besimtarë dhe shumë të nderuara motra muslimane, në mëxhlisin ton të shkurtër sot me lehen Allahu Xhella Xhelaluhu të trajtojmë disa shembuj konkret dhe shembuj të gjallë nga jeta e sahabëve dhe nga jeta e profetit alayhi salatu wassalam, shembuj të cilët kanë të bëjnë me atë që themi ne pra, që është vllazëria islame dhe dashuria që duhet kemi për njëri tjetrin. Neve themi që besojmë Allahun, themi që besojmë Kur'anin, themi që besojmë profetin alayhi salatu wassalam dhe ndjekim rrugën edhe traditën e profetit alayhi salatu wassalam. Porse kur ndodh ndonjëherë që neve na prishet interesi në jetën tonë, ose na preken edhe na cënohen gjërat tona që i kemi si të shtrenjta për gjërave të dynjas, aty duket me të vërtetë se sa jemi neve ndjekës të Allahut, të rrugës Allahut edhe ndjekës profetit alayhi salatu wassalam. Në momentin kur dikush të përmend Allahun xhaleshan, të përmend ajet e Kuranit, sa i Zoti jeti edhe sa besim keti që ta përmbledhësh me vetën tënde edhe që të shkosh të këthënja Allahut edhe të këthënja profetit alayhi salatu wassalam. Me gjithë se ty mund të prishet interesi, me gjithë sa jo mund të cënoj pra diçka që ti e qu diçka të shtrejnë, por se ti përhatër të Allahut edhe përhatër të haditheve edhe të sunetit profetit alayhi salatu wassalam, ti heq dorën dhe të rigjesh. Sot neve do të shohim disa shembuj që janë shembuj të gjallë dhe konkret që ne kanë lënë edhe njerëzit të cilët ndjekim edhe besojmë. Njerëzit e parë duke filluar nga profeti alayhi salatu wassalam edhe ka shokët e tij dhe nga dietarët e mëdhtë islamit. Në momentin që ti do që të kesh vëzri dhe do që të kesh dashuri për njëri tjetrin të pastër, atëherë vllai im edhe motra ime duhet ta dish se çdo njeri edhe çdo bir i Ademit në zemrën e tij mund t'i kalojë urrejtja, smira, ndjenja për hakmarrje. Aq më tepër ku të bëhet padrejtësi ose kur dikush të hyn hak me dashje ose pa dashje. Por se më i forti dhe më i miri është ai i cili e shtyp ndjenjën e urrejtjes dhe ndjenjën e hakmarrjes në veten e tij. Harun al-Rashid ka qenë prisë i gjithë botës islame, prisë i gjithë muslimanëve, nga njerëzit më të pushtetshëm. I vjen një ditë ai shërtori i vet edhe i sjell i sjell pak ujë që të lajë durat edhe të lajë sytë. E në vend se me i hudh ujin, i shpëtoi ibriku me ujë të nxehtë prej dore edhe i bin kokë, domethënë prisit besimtarve. Kur themi neve Harun Rashidi sot, jo kryeministri i Shqipërisë, po sikur me thon kryeministri i Turqisë ose më tepër se saj. Pra njëri me pushtet shumë të madh. Khalifja e gjithë muslimanëve kishte në dorë diçka. Pushteti është zakonshëm. Atëherë çfarë ndodh? I bi ujë nxehtë në kokë nga pakujdesia e shërptorit. Dhe me njëherë shërptori ishte i zhut, me njëherë kur e pa që khalifja më përzit, i thot ajetin e Allahut, vel kjall dhimin e lëgaj dhamë, dhe ata cilët ndjenjën e urrejtjes e takmarjes e shtypin vetë vetën e tyre dhe qëtësoj vetën. Atëherë që i thot khalifja, kur një gjoj fjallën e Allahut, thot, dakord, thot, e hoqa, thot, nuk do hakmarëm, thot, e hoqa hakmarja. Vëllë afina anin nas, është do ajeti Allahut, dhe ata që i falin njerëzit, po thot, kam falë, thot. Wallahu ju hibbul muhsinin, fundi ajetit, i thot, dhe Allahu Gjeleshanu i dove për mire të khalife, se këshu është ajeti Allahu Gjeleshanu. Atëherë thot, po thot, edhe unë thot, i shalë do vede për mire, i këtë se je i lirë për hirtë Allahu Gjeleshanu. Pra në momentin që të përmendet Allahu Gjeleshanu, dhe të përmendet profetja alayhi salatu wassalam, në momentin e parë, aty bëhet durimi. Inna masabru, inda sabmeti ula. Qaj gjeti khalifen,
që u tregu zemër mirë, u tregu bujar, u tregu njeri i matur edhe i menqur, edhe e fali shëptorin e vetë, vetëm se e ngriti Allahu Xhaleshanu më shumë. E njeri u kurecë, si pas porosive të Allahut dhe si pas porosive të profetit Alayhi Salatu Wasalam, më shumë e ngrenë Allahu Xhaleshanu. Duket për momentin sikur ti je duke humbur, sikur ti po të prishet autoriteti, sikur ti po të prishet emri i personalitetit, duket sikur ti tash ja duhet të shkel njerëz me kom, porse po hece sipas porosive të Allahut xhaleshanu, edhe dashurinë do ta kesh të madhe për njerëzit edhe ato do të duan, por edhe do të jesh njëri i suksesshëm në jetë. Duhet që njeriu ta pastrojë zemrën prej smirës edhe prej armiqësisë. Qofse do që të ketë vëllazëri dhe qofse do që të ketë dashuri sinqert, duhet si ti vllai, si unë që të dy bashkë neve, që duam të kemi vëllazëri sinqert, sa ne kemi thënë që dashuria për muslimanin shpërblehet tek Allahu xhaleshanu dhe pranon vetë Allahu xhelalu xhelalu dhe është nga gjërat të cilat ty të ngrenë shumë tek i madhi Zot ditën që do dalim para Allahu xhaleshanu. Atëherë duhet me pastru zemrën nga smira dhe nga armiqësia. Ibn Sëmam ka qenë një njëri i dishëm, dikush i vjenë dhe i thotë, për një çështje që ishin duke diskutu bashkë. Thotë gadëm në të hasëm. Thotë nesër thotë, kemi logari bashkë. Nesër thotë, kemi logari bashkë, nuk e për ta kalu ka shkollaj. Në përgjësi e drejta nuk është me... Me njerëzit e thjesht, kur ato merren me dietarët, përgjësi e drejta është me dietarët, se po të ketë diçka për toleru, tolero dietari. Qose ka diçka për gabim i pari që e kuptoj, kuptoj dietari ke vetja vetë. Atëri thotë, o vllai, thotë, jo kështu, thotë, jo kështu. Mos e merr me rëmbim, subhanallah. Jo kështu, thotë, nuk flet kështu muslimani, nuk thotë, nesër vajmen, kemi llogari bashkë dhe nuk kam për ta falur. Jo, jo. Nesër thotë, inshallah, do ja bëjmë halal njëri tjetrit. Me nomë, thotë, qetësohu, thotë, edhe nesër dhe e bëjmë halal një tjetërin me lejnë Allahu Xhaleshanu, se kjo do tjetë gjuha që kanë dy musliman ose dy besimtarë me njëri tjetërin. Gjithashtu, prej gjërave që e rrisim shumë dashurinë dhe vëllazërinë me njëri tjetërin, është që neve, diçka nga pasuria jonë edhe nga nderi jonë, rrugë të Allahu Xhaleshanu mos me qujtë shumë të modën. Si që ka qenë rasti me profetin Alayhi Salatu Wasalam që bërë i thirrje për luftë, bërë i thirrje që njerëzit kontribuojnë se me gjithmen ishte ekspedite dhe u do të financu lufta të lekë. Edhe ishte problemi se u doshin mbrojt interesat e islamit, e tokave, e besitarve, e dëgjithave, e fesit. Sa kishte mundësi, deri sa dikush shkon në shtëpi që më mor diçka çat kishte. Imagjino sa i varfër ishte, nuk gjeti as gjë qoftë, edhe i kokorhur nuk e gjeti ke shtëpia vetë që më dhan për hir të Allahut sadaka. Në rrugë të Allahut. Atëherë ngrehet natën, edhe falet, edhe i lutet Allahut xhaleshan dhe thotë o Zot im, thotë unë duhet thot, me bë sadaka thotë për muslimanët, pra për islamin edhe për muslimanët. Po nuk gjeta Allah. Atëherë, o Zotë, jetë dëshmitar, se kushdoj që më ka hynë hak për i muslimanë, kushdoj që më ka shajë, kushdoj që më ka ofendu, kushdoj që më ka bojë të keqe, unë ja këmë bojë halal për baratejë, o Zotë, ja këmë falë me gjithë shpirë. Kjo është sadakaja ima o Allah pranoje. Kur ka këdhije nesëm, ja si shtregohet dhe si shtransmitohet, profeti Alayhi Salatu Wasalam, mas namazit është kyë dhe ka thënë ku është ai i cili dha sadakan deri në ti për Allahun xhaleshanu, për muslimanit, nuk për hatër të Allahut. Ku është ai i cili dha sadaka deri në ti për hatër të Allahut xhaleshanu? Thuajini thot se Allahu xhaleshanu ja ka pranuar sadakan e tij. Në momentin që njeriu pra bëhet edhe këtë vepër kaq të madhe, çfarë prisni juve vëllezër? Çfarë prisni juve? Ka për dhënë Allahu sukses, ka për dhënë Allahu dashuri. Dhe kështu duhet me qenë me njëri tjetrin me sa të kemi mundësi. Tjetër gjë dhe tjetër pikë që duhet kemi parasysh. Me e pranu gabimin edhe me e pranu rëshkitjen e tjetrit. Neve jemi të gjithë njerëz, edhe natyrat e njerëzve janë që bëjnë gabim, duke filluar nga ai që është më i dishëm, deri te ai që është më pak i dishëm, nga ai që është më i mençur, nga ai që është më i vjetër, deri te ai që është më i riu. Neve jemi pjesë e gabimit. Neve rëshkasim herë pas here, porse nuk duhet që neve ta shohim vllajin musliman me syrin pra e kritikës edhe me syrin e përsosurisë dhe kur të bëj ai gabim, neve ta shohim, domethënë, sikur ka bog, sikur është bashku qielli me tokën.
për se neve duhet tolerim dhe duhet falim, aq më tepër kur nuk preket feja Allahu Xhelashanu, por se kur janë gjëra kalimtare, gjëra dënjaje. Imam Ghazaliu thot, siç tregon Hasan al-Basri, i vjen dikush edhe i thot që ty thot të ka përgoju filani, të ka përgoju filani. Atëherë i thot vllai, thot hajde me mua, thot jep ca ëmbëlsira, ca urma arabie, thot çoja ti, thot vllai që ka përgoju, nëse është e vërtet çoja, thot nuk ka problem, se unë thot nuk kam për të marrë që edhe unë tash të flas, pse s'ka përgojuaj, ta përgojoj edhe unë. Imagjino, tash neva po tregojmë shembujt islam apo çfarë po tregojmë? Apo tregojmë hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, apo tregojmë se ky është islami apo çfarë po tregojmë neva? Ku jemi neve me këtë sjellje dhe ku jemi neve me këto shembuj të cilët neve që Hasan al-Basri, dietarët e islamit thonë që fjalët e tij ishin si fjalët e pejgamberëve, pra si fjalët e profetëve. Atëherë i thotë subhanallahu, thuaj atij që mos ta përsërisim më, thotë se na ka dhënë sevap, thotë që na ka përgoju. Ai na jep sevap, neve i çojmë ëmbëlsira, thotë. Ja është problem këtë mirë që na ka bënë ëmbëlsira. Thuaj mos u bën me përgojime. Nëse ka dikush gabime, atëherë ke mundësi me e këshillum vete, edhe Allahu i bëvë dobi. Në të kundër, bëj dua që Allahu të udhëzoj, për jo me përgoju edhe jo me morë në lë dhe poshtë. Gjithashtu, tregohet një histori shumë e bukur nga Musa a.s. i cili i lutet Allahu Xhelashanu dhe i thotë, o, Zotë im, dhe të lutem, dhe të kërkoj diçka, dhe të cilëm ka mundu shumë. Ka mundu shumë edhe në kavon si kretë madhë, imagino Musa a.s. atë mision shumë të madhë që kishtë, është nga profetët që Allahu Xhelashanu dhe prometi më stepër në Kur'an, për shkak të vlerës edhe për shkak pozitës që kishte tek i Madhi Zot. E me gjithë peshën edhe amanetin e misionit hyjnor që mbarte mbi shpatullat të tij, me gjithë atë mision hyjnor të madh që kishte, diçka e kishte mundur shumë. Çfarë ishte? Fjalët e njerëzve, përgojimet e njerëzve, mundimet e njerëzve, ato sharjet ose ato shpifjet e njerëzve. I thotë, o Zot, lutem, thot vetëm këto më ndalo, thot se do isha shumë i qetë, thot, misionin tim edhe në punën time, thot. Allahu Xhelle Xhelalu i thot, o Musa, thot, unë këtë, thot, nuk ja kam ndalu, thot, njerëzve ndaj vetës time, thot. Ndërkoj që unë i kam kryu, ndërkoj që unë i apërrisku, ndërkoj që gjithë mirat i kam premeje, e unë, thot, nuk ja kam ndalu njerëzve këtë për vetën time, thot, si të janë ndalet për ty. Pra njerëzit janë pjesë e gabimit. Dikush edhe mund të të përgojoj, dikush mund të të përmeni edhe për kesh, dikush mund të thot edhe diçka që së shëjotja, mund të shpifi për ty. Subhanallah, duhet me qenë të mëdhenjë, këshiloj, duroj, edhe për hatër të Allahu Xhelashanu, edhe falim, sepse ky është morali i profetit alejhi salatu wassalam. Nuk është puna se unë që po tregoj dhe i falë të gjithë, unë presi edhe të më falëni, pra neve duhet a falim njëri tjetërin, sepse vetëm këshu mund ketë vlazri. A i cili me ndonë se do ketë vlazri me vlezër cilët janë pagabushëm, nuk ka vlezër, ka për ngellë pa vlezër, ka për ngellë tek pull i vetëm edhe në funfare asë vetën e vetës, ka për të pasë edhe vetë është gabimtar. Edhe vetë është gabimtar, pra edhe është pjesë e gabimit. Në e buhëri i rëtë, radiallahu anhu, të regohet se profeti alihi salatu e selam ka thënë. Ka thënë Allahu Gjelle Gjelalu në hadith kutsi, jeshtu munim në adëm, më shanë mu i mirja demit, u e majën bëdhile huën jeshtu me ri, e nuk i takon dë birit ademit që të më shaj mu, thotë Allahu Gjelle Shanu. Gjithashtu thotë më përgjënjështëran mu i birja demit, e nuk i takon ati që të përgjënjështërojnë mu, më shanë mu, thotë Allahu Gjelle Gjelalu, si shtë rëgonë profeti Alehi Salatu Selam, më shanë mu kur thotë që Allahu ka birë, dhe gjithashtu më përgjënjështëron mu, kur thotë se Allahu Gjelle Shanu nuk dhe i rinjallë dhe kryesat, edhe i marrë i logaria to. Pra kuj Allah i madhë dhe kuj Zot i madhë, i cili i dha dhe gjithë njërësi të kryoj njëriju, mos me dash Allahu Gjelle Gjelalu, s'ke jetë, s'ke asigjo, s'ke farë, nuk je existent fare, vetëm e fëqinë Allah, me gjithat dhe me gjithë faktet dhe me gjithë argumentet, me shpallit të inore, me profetet, me gjithat i ka dhonë që ti të logikosh edhe të arsujetosh, edhe ti thu, Allahu ka birë, Zotin e falët, edhe njerëzit tonë që nuk dëna rinjallë Allahu edhe nuk dëna mori neve në logari edhe përgjësi. Atëherë po kuptove këtë vlajim, se njerëzit janë mos një njës dhe i Zotit, edhe janë shumë pak falenderues, ma dje ka dhe prej besimtarve që nuk ja bëshu edhe leve bëvaki, ose mundet nuk ja bëmë shqyqyri në Allahu Xhelashanu jemi të matët, atëherë po kuptove këtë, dhe jesh shumë i qetë në
misionin tënë edhe në këtë gjë që neve po themi me lejnë Allahu Gjeleshanu. Si shtregohet Ebu Bekrit radiallahu anhu që ta mbylli me lejnë Allahu Gjeleshanu. Ebu Bekrit radiallahu anhu, dikush i thot, a mund të të ngjeni hatrin e jere me Ebu Bekrit në vdesin? A mund të të ngjeni në jere hatrin me Ebu Bekrit? Po pra po për njerëzi i kanë ngjeni hatrin edhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po njerëzit kanë gjelatë edhe me Ebu Bekrin, po njerëzit kanë gjelatë edhe me Umerin, po i kanë gjelatë edhe me dietarët e Islamit. A mund të të ngeli hatri me Ebu Bekrin, subhanallahu, ky njeri që besimi i tij besot pesho sa besimi i gjithë umetit islam. Edhe i thotë, shikoj, do të themi fjalë thot, ai qiron thot sa që me veten vargi për ta marrë. I thotë Ebu Bekrin radhiyallahu anhu. Po mirë tash, Ebu Bekri ju mendoni se do biten nivelin e tij dhe do bote do bote si ky njeri, qoftë dikush zemrohet, ti mos u zemro. Qoftë dikush do me ty në hak, ti mos i hyn në hak. Bro, po mos i hyn në hak. Qoftë dikush e merr shejtani me vrullë dhe me ashpërsi, ti mundohu ta qetësosh, mundohu që edhe ti mos bish prej shejtanit që edhe ti t'i japësh benzinë zjarrit. Qoftë dikush do më prish, ti mos i jep shkak, më prish, le të prishet ai, nëse dëshiron ti mos i jep shkak. Kur mos e le që të shkojë puna derisa të prishet. Vetëm nëse ai e ka ndarën, ç'do të ti bësh me zot? Atëherë i thotë Ebu Bekri radiallahu anhu që na mësoi edhe neve. Thotë vallahi, thotë vllajim, thotë, po e the atë fjalë, thotë pasha Allahu, nuk do të vi me mua var, thotë, po për Zotin do të vi me ty var, thotë, se fjala është e jotja dhe vepra thotë i shkon Zotit nga mbrapa var. Edhe ajo do të jetë për ty dhe nuk do të jetë për mua, thotë, kështu që bëj kujdes me atë që je duke thonë vllajim. Lezer rast tjetër ka qenë Amir al-Shahbi, një prej dietarëve të mëdhenj, i cili duke ndejnë një dit, i thot dikush këdhep të ja Amir, gënjeve thot Amir, Amir al-Shahbi nuk e di, nëse do të lexoni njërë në ti, do të quditemi kur të shqipni qa vepra është mëdhaja dhe qa dëvëqmërije ka pas për njëri qa dietari ka qenë. I thot këdhep të, a i thua dietarit gënjeve, sigur edhe me bo për shemë me i diçka të dil që tjetë afro kësaj që thotë prap njëri ju ka respekti, ke dheb të ja Amir. Atëherë i thotë, Allah i më thotë, si u përgjigjë, unë të gënjej, unë të rejtë, s'ke turpë, s'ke... Jo, absolutisht. I thotë, Allah i më thotë, nëse kam gënjej më falkë Allah u në, e nëse nuk kam gënjej të falkë Allah u të jo, sepse nuk është kjo gjua që duhet jetë midis muslimanëve, edhe midis besimtarve që e quin veten vlezë, ose që i ka quin Allahu Gjellë Gjellalu vlezë. Logaria e vetë vetës, njëri ju duhet t'i bëjë logari vetë vetës vetë. Kur qovë është vetë vetën tate që i imamë, në mos pritë që tjetëri tjetë i përsosë dhe tjetë pra, edhe tjetë njëri i përkrymë. Allahu Gjellë Gjellalu u thotë në Kuranin familjar, ula i kelle dhine në të pabbelu anhum ahsene ma amilu, o në të gjawëzu anë se i atihim fi ashabi i gjenne. Ata thotë Allahu Gjellë Shanu, janë njerëzit të cilve në ju pravrejnë vepra për të mira që kanë punu, dhe i tolerojnë për të qia që kanë të vru dhe i bëjnë për banorëve gjenetit. Pra dhe banorët e gjenetit që vipen gjenetit pas kanë pas tia, pas kanë pas gabime, pas kanë pas gjunove dhe mëkate. Neve, thot Allahu Gjellë Shanu, i tolerojnë, edhe, thot, i ka përcem të qijat e tyre dhe i bëjnë prej banorëve të gjenetit, ua dhe sëtë kille dikanu, ju adun, sepse ky është premtimi i vërtet që i jetë Allahu Gjellë Shanu, si që i ka pas premtu Allahu Gjellë Gjellalu. Ka disa njerës të cilët ujë dyre shumë i madhë, si shtatë profetis sallallahu alaihi wasallam, nëse ujë arrin dy kulle, pra një sasit caktume të madhë, atëherë edhe nëse viti qka e keqe të nuk prishet ujë, është i sakë me mora vdese dhe mu pastru me te. Ka disa që njerës që ujë, pra mirësin e tyre kanë të madhë, edhe një e keqe, dytë qia, tretë qia, nuk e prishin të mire dhe tyre. Po ka disa që janë ujë cekët, shumë shpejt turbulohen edhe ajë, shumë shpejt pra dhe pisët, edhe nuk fjellohet më, Zotin në rujnë edhe Zotin në falë. E kilu dhe ujnë dhe i adi, atërati im, kujdes me njerëzit, si do mos me njerëzit cilët kanë dije, me njerëzit që kanë pozim një stram, pra me kuptimin që i kanë dërua Allahu Gjeleshanu me dije në tyre, që juve thotë, mos i shifni gjonat me grimcë dhe mos i shtoni pra atyre e gabime, por se shifni kemi edukatën në moralin edhe nëse ka gabime për tyre. Kur kjo është, me njerëzit e thjeshtë si duhet jetë me ata cilët janë pra më të dijshëm. Dhe e fundit, me lejnë Allahu Gjellë Shanu që ta mbyllim neve sot, vëllezër nderu mani me një diçka. Mani me një diçka. Dytë mjafton që njeriu që besimtari të falin namazin
edhe ai është vllai jot, që është besimtar. Mjaft që fal namazin, mjaft që agjëron Ramazanin, mjaft që bën pra një vepër të mirë që e lexon Kur'anin, edhe ai është vllai jot. A ka gabime? Po mund të ketë gabime. Mund të ketë gabime, mund të ketë edhe të meta, pa ai është vllai jot. Në kohën e profetit alayhi salatu wassalam ka ardhur dikush që pite alkol në kohën e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Po ta shohësh sot i vëlla musliman që vjen fal 5 vakte edhe pi alkol ka jer bëhet tap. Mundet që të gjithë neve ose shumica jon të fillojnë ç'është ky i marrur, ç'është ky ordiner të fillojnë duke shajt. Ç'është ky me gjasë me fal edhe 5 vakte, çitu u bëhet tap si vjet turp, sa ashtu e kshu e duke fal. Ka pasur në kohën e profetit alayhi salatu wassalam kështu. E kur vjen edhe e sjellin përpara profetit sallallahu alaihi wasallam që të marrë dënimin penal për atë që ka bërë, dikush prej besimtarëve i rëshqet gojë dhe thotë: "La'anallahu, e mallkoft Allahu sa shpesh që e sjellin për këtë punë, sepse pite i herbert të dënimin, rriti i farkua nuk e matë dot." Ishte njëri që ishte pjesë e vesit, nuk kishte forcë mos shkëput nga ky vesë, edhe nga ky mëkat. Sa shpesh që e sjellin thotë edhe japin dënime edhe prap pikë thot, prap shkon edhe pin, dehet bëhet tap, atëherë thot e mallkoft Allahu. Profeti alayhi salatu wassalam e ligjon edhe thot: "Mos e shani thot. Mos e mallkoni thot, sepse vallahi thot ai e don Allahun edhe don profetin alayhi salatu wassalam." A kuptoni që dikush e don Allahun xheleshanu e don profetin sallallahu alaihi wasallam, nuk është e thonë me që ti jeti përkryer më vlezë. Mund të keni gabim, mund të ketë 3 gabime, 5 gabime. Ndërsa në një transmitim tjetër, la të kunu aunën li shëjtani ala ahimu, sepse ta dikush e gza u la, Zoti e shkatroft, ose Zoti e përqmoft. Atëhere profetis e Allahu a.s. mi thot, o vlezër thot, mos e ndimoni shëjtani, thot kundra dhe e vlajt juj. Pra, mënoni që ta ndimoni të shkëputet nga vesë, e jo me zhytë më tebra të nga presh presa, o jepi në zemra ati pra nga gabimi më shkëputet. E lusë o paullë që në shamu që neve të në falje të mëshirë. Dhezër të ndërruar, Zotë ju shpërbev për gjithka. E lusë o paullë që këto që një gjemë të pak të më kemi mundësi të gjithka për e tyre, ta vim zbatime dhe neve, sa të kemi mundësi edhe neve, pra ndaj përmendim të mos të gjitha të gjithka të ngejni, pra në shpirtra tonë ose në zemra tonë, mund të reflektojmë gjithka se kemi shumë nevoj për të reflektuar jetën tonë për diqme. Si që edhe ju kujtoj, se javën tjetër me lejnë Allahu Xhaleshanuhu, të dyja mësimet, edhe mësimi i Hoxha Abdullahit, që është ditën e hënë, edhe mësimi i jonë, domethënë që kemi ditë në ejte, do të jetë në bazë namazit akshamit, sepse të akshami është afru, domethënë, edhe është bërë pak më vonë. E lusë Allahu Xhaleshanuhu që Zotit këndërojë tjetëve, Zotit ju shpërbleft, me të gjithë mirat këtë jetë dhe me xhenet, inshallah, në botën tjetër.